mjetëso. Mirë, për të argumentuar këtë video të lëvizit vendosje, por edhe mesaje që jepen atë, do të kemi asigurisht kohë edhe në edicion të ashme të Infomagazinës. Krejt në fund do të ndalimi tek një lidhje drejt për drejt me Ali Sefën nga sindikata e shërbyesve civil. Zotin Sefaj, faleminderit shumë. Në përmjet telefonit lutëm, na trego nëse është i vërtet lajmi se janë ekzekutuar pagat për shërbyesve civil, cilët po ashtu kanë qenë në grev. Po janë ekzekutuar pagat për shërbyesve civil të nivelit qendror. Mirë, po fatkeqësisht nuk janë ekzekutuar pagat për mësimdhënësit dhe kjo është kundërligjshme sepse bien dash me ligjin për grevën. Dhe çfarë listave kanë shkuar prej shërbyesve civil, duam ta dim, ata që kanë grevuar, a janë përfshirë në ato lista apo jo, zoti Sefa? Kësaj radhe nuk ka pas lista për grevizë, për koj që bëjë mua për 5 dit grev, një ndalër 90 eurë, tani për një muaj grev, në del paga e pjot. Si është Ministria e Financa, janë në shumë të pa që sharakë. Se patëm një deklarim, zoti Qasharaj, vetëm pak momente më parë që edha këtë si informacion. Faleminderit shumë, zoti Sefa, që edhe për ne e konfirmuat që pagat kanë dalë tashmë për shërbyesit civil, por jo edhe për mësimdhënësit cilët bashkë ishin në grevë për 5 javët. Faleminderit. Dhe këtu po e mbyllim Vullnet edhe këtë edicion sotëm të Infomagazinës për të lënë takim nesër në 17:30. Mirëmbrëmje. Sigurisht, mirupafshim.